Përkeqësohet. Dhe S'e shohin rrugën asnjëri tjetrit. Prandaj është rritur edhe mesatarja jetike e njeriut, dhe prandaj po të shohësh te brezi i prindërve të mi, martoheshin 19 vjeç. Po hallet e jetës i bënin më të pjekur. Pastaj filluan të martoheshin tek 25, 26, 27. Tani, një mesatare është te të 30-at. Ç'punë ke ti, je 24. Po të flas sikur kisha vëlla të vogël se fëmijë nuk e them dot. Se nuk as unë s'e kam atë, nuk jam bërë prind që të di si i flitet fëmijës, mos t'ia fus kot. Po të flas si vëlla të vogël, si çuni i lagjes që do rrinim bashkë. Thoshte Laert, po ku je, ke cigare, po më ç'ke ti, hajt këtu, s'ke lek sot qeras vëllai kafe, birrë, ça do ti. Kështu që nuk ti nuk je gati për Po Egli, si ku e ke lënë Dhe është normale të O, mos e jesh gjeta, gati. gjeta, leje. Nuk është keq të mos jesh gati. Po Jo, s'ke s'është keq. Po s'ke pse e vazhdon. Jo, more Sepse ajo ka, po ajo ka plane Edhe të ti tjera. the more burrë, s'ki pse vazhdon, po e E di. vazhdon, mos kqyr, E mos di, mos jo, me jo. gjet Unë të një flas- një shpresë, një Mos e diçka fik, që mos e fik. Unë po të flas në teori. Po po e di jo burrë, E. po njeri është veç ashtu. Pa po vet me sy, a din që e erdh fundi nuk po shkon më. S'din më nal njeri. E di, e di. Unë nuk di të ndalem, çfarë? Ha, nga që u përkule kështu, thash mos të kapi. Dëgjo mo, dëgjo. Njeriu nuk di të ndalet, nuk di të ndalem, s'kam ditur unë të ndalem 48 vjeç. S'po të them, Vllai i madh mund na ndezësh pak ti ke nxemjen? ti ke.